Transport e leve të aleat në qëndrën e disa në Gjirokastër, ku aplikohet për mjetet identifikuese gjatë këtyre ditve, është vërejtur një fluks i lartë qytetarësh, kryesisht edhe emigrant, për gjejsi kësaj qëndre, Artin Fino. Thotë se numri aplikimeve në ditë shkon mbi 50, ndërsa për të shmangur radhët e gjata po punohet me dy sportele dhe pritet të shtohet edhe një. Fluksi këto ditë ka qenë disi lartë për aplikimet për pasaport dhe për kartë identiteti, pasi tani kemi vënë re që po vinë dhe emigrantët nga Greqia, edhe për pasaportat aplikimi bëhet dyja, pra bëhet aplikimi online, pastaj bëhet aplikimi me shenjën e gishtit tek aleati. Gjatë ditës bëhen 40 deri në 50 aplikime, por ne sa shohim fluksi po vjen në rritje, pasi pritjen e emigrantëve dhe qytetarë vjen dy herë pasi bëhet aplikimi online për pasaport, sepse ata që kanë mbaruar pasaporta në vitin 2011 duhet të bëjnë aplikimin online. Në qoftë se fluksi vazhdon të jetë i tillë, atëherë do të shtojmë sportelet. Aktualisht jemi me dy sportele, por presim të vijë sporteli i tretë, pasi edhe kushtet nuk janë të favorshme që njerëzit të presin dhe për të gjithë personat që aplikojnë për pasaport biometrike, fillimisht duhet të kryejnë aplikimin online tek e Albania dhe më pas të vazhdojnë procedurat e tjera.